Partia Demokratike ka organizuar për herë të parë Akademinë Politike për të mësuar më shumë se si do të funksionojë ky institucion. Me mua në studio është bashkuar Zoti Belind Këlliçi, ai është kryetari i Forumit Rinor të Partisë Demokratike. Mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Urime për Akademinë. Faleminderit, faleminderit. Kanë qenë 3 ditë shumë intensive. Në fakt të funksionojë. Kanë qenë shumë ditë intensive në fakt, duke nisur nga dita e premte, ditë në cilën u lançua Akademia Politike, ku morën pjesë rreth 160 drejtues të Forumit Rinor të Partisë Demokratike. Këta drejtues ishin kryetar të zgjedhur të Forumit Rinor në gjithë Shqipërinë, atë 53 degët e Forumit në gjithë Shqipërinë, dhe mbi 100 anëtar të Këshillit Kombëtar, po të votuar dhe të zgjedhur nga strukturat e rinisë. Pra, elita drejtuese e Forumit Rinor të Partisë Demokratike ishte përzgjedhur për të qenë pjesëmarrëse në fazën e parë të kësaj nisme, e cila startoi këtë vit dhe duhet të thënë që në 26 vite po organizohet për herë të parë. Sigurisht me mbështetjen e shumë miqve, kryesisht ndërkombëtar, dua ta nis edhe me një falënderim edhe për ju ndrath parë për mbulimin mediatik që na keni bërë gjatë asaj dite, sepse ishte shumë e nevojshme edhe pasqyrimi i këtij modeli të ri dhe i kësaj risie, le të themi në skenën politike. Dua ta nis edhe me një falënderim për Fondacionin Konrad Adenauer, fondacion i cili na ndihmoi në organizimin dhe na mbështeti në gjithë procesin për organizimin e Akademisë Politike, gjithashtu me International Republican Institute, National Democratic Institute, pra dy organizma të cilat janë të lidhura drejt për drejt, njëri me Partinë Republikane në Amerikë dhe fondacioni tjetër me Partinë Demokratike të Amerikës, Shteteve të Bashkuara, si dhe me Fondacionin për Liri dhe Demokraci, një fondacion i cili operon pranë Partisë Demokratike dhe është themeluar rreth një vite gjysëm më parë dhe ka president bordi zotin Arben Imami. Pra, bashkimi i gjithë tyre organizatave dhe puna edhe angazhimi i të rinjve të Forumit Rinor solli në këtë organizim të akademisë, e cila ishte një augur i mirë, le të themi, për gjithë skenën politike, për shkak të formatit. E kemi thënë se ky format ishte një risi, vjen për herë të parë, jemi mësuar të shohim organizime verore kryesisht, të festave verore, shkuma parti, grumbullime të rinjsh, të cilat në gjykimin tim përdorin në mënyrë gabuar termin akademi, pasi kur themi akademi, kemi të bëjmë me lektor, kemi të bëjmë me leximë, kemi të bëjmë me rraje mendimesh, diskutime, gjëra të cilat nuk ndodhin në akademitë të tjera që jemi mësuar të shohim më parë. Kësaj radhe të rinj demokrat kishin mundësinë që gjatë 3 ditëve të bashkëbisedonin për tema shumë të rëndësishme, si për themelimin e Bashkimit Evropian, zgjerimin, demokracinë në Europë, ideologjinë e djathtë e tjerë me lektor të huaj, duhet të thënë kjo, me lektor ndërkombëtar, të kontraktuar nga këto organizma ndërkombëtar, të cilët erdhën për të dhënë ekspertizën e tyre pranë të rinjve të Partisë Demokratike dhe diskutuan për 3 ditë me to edhe për problemet e brendshme në Shqipëri, sepse sigurisht që të rinjt në Shqipëri sot përballen me një fenomen zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, ku në kryesisht në gjithë shtetet e Europës ky nuk është më një problem të kemi zgjedhje të lira dhe të ndershme. Por duke kombinuar ekspertizën, eksperiencën njohurit, edhe të rinjtë e Partisë Demokratike patën mundësi të shprehin shqetësimet e tyre dhe të marrin ekspertizën më të mirë botërore. Pikërisht eksperiencës së vendeve të tjera të Europës, e kanë të gjitha partitë akademinë si institucion. Sigurisht. Është pak e vonuar Partia Demokratike në krijimin e këtij institucioni? Nuk do të thoja është e vonuar, ka pasur disa formate tjera, ka pasur trajnime tjera, por një akademi të mirë fillt me pre-readings, pra me leximë paraprake, ku të rinjtë kanë marrë një informacion paraprak, kanë ardhur të përgatitur në akademi me lektor të huaj, në një vend jashtë Tiranës, ku kanë marrë pjesë, le të themi, elita drejtuese e Forumit Rinor, pra të gjithë struktura drejtuese e Forumit, organizohet për herë të parë. Nuk do të thoja është e vonuar Partia Demokratike, por në organizimin e këtij formati, i cili vjen për herë të parë për gjitha forumet rinore, le të themi kësaj radhe ishte avangard Partia Demokratike për organizimin e këtij evente. Dhe si pritet ta fuqizoj Akademia Politike Forumin Rinor të Partisë Demokratike? Besoj se këtë do jetë edhe duhet të them, qëllimi sigurisht është forcimi i kapaciteteve të Forumit Rinor. Në mënyrë absolute po. Për shembull, dua të them që dje pas aktivitetit, ne direkt i ministur kemi bërë një aksion edhe një gjest simbolik, le të themi, kemi shkuar të gjithë pjesëmarrësit në Akademi, pranë landfillit depozitimit të mbeturinave në Porto Romano, në Durrës, një landfill që pjesa dërmuese e të rinjve e shinin, e preknin për herë të parë, ku depozitoheshin pas një mas sigurie, pas një kriter të gjithë mbeturinat e Durrësit, Shijakut dhe të Kavajës, dhe kemi parë bashkë me të huajt, kemi parë kushtet mjerane në të cilat digjeshin këto plera,
dhe vetëm 500 metra larg Lanfillit ndodhi Universiteti i Durrësit. Dhe ishte për të ardhur keq që gjithë tymi dhe gjithë ajri i ndotur shkonte e merrte era dhe çonte drejt universitetit, drejt kampusit të universitetit. Kthehemi ka ajo që tham, forcimi i kapaciteteve. Sigurisht që të rinjt patën mundësinë përveç lektorëve tuaj të komunikonin dhe të bashkëbisedonin, edhe të replikonin, edhe të pyesnin, edhe figura qendrore të Partisë Demokratike në vite. Ata cilët kanë qenë titular dhe themelues Partisë Demokratike, duhet përmend zotin Besnik Mustafaj, zotin Preç Zogaj, zotin Astrid Patozi, i cili ka qenë nënkryetar, e shumë e shumë tjerë, si dhe me figura drejtuese qendrore aktuale, me zotin Edmond Spau, që është nënkryetar i partisë, zotin Arben Risani, sekretar i përgjithshëm, e shumë e shumë deputet tjerë. Pra ishte një ndërthurje brezash, dhe ishte një aktivitet në cilën nuk pati vetëm lektur, nuk pati vetëm leksion, të rinjt, për shqetësimet që kishin, për problematikat që kishin, për ato që ata gjykojnë se nuk shkojnë mirë në Partinë Demokratike, për sugjerimet që kishin, patën mundësinë të përballeshin drejt për drejt me titullarët më të lartë të partisë. Sigurisht në aktivitetin e hapjes ne kishim dhe kryetarin e partisë, zotin Lulzim Basha, me mbështetjen e cilit u organizua dhe kjo akademi dhe që ka qenë dhe një prioritet i tij që kur ne nisëm riorganizimin në themel të forumit rinor Partisë Demokratike, kishim vizitor mjaft special zotrin Patrick Foller, sekretar për marrëdhëniet me jashtë i Partive Popullore Europiane. Kishim drejtuesit e fondacionit Konrad Adenauer për zyrën e Shqipërisë dhe drejtues qendror nga Berlini. Pra, vëmendja që ju kushtua kësaj akademie ishte shumë e madhe dhe vetë organizimi ishte, le të themi, ishte i një formati të pa precedent deri më sot. Në fakt, ju e përmendët pak që të rinjt, por edhe brenda të vjetrit aty strukturat padyshim kanë reflektuar në fakt për gabimet që ka bërë Partia Demokratike, po më së shumti kemi parë kryetarin e opozitës zotin Basha, i cili përgjatë këtyre ditëve në fakt ka kërkuar ndjesë më shumë sa çka bërë përgjatë këtyre tre viteve. Si e kanë pritur të rinjt këtë reflektim të kryetarit të opozitës? Të rinjt sigurisht është pritur mirë dhe është folur gjatë për këtë reflektim edhe për këtë ndjesë të rikërkuar, do të thoja unë, të zotit Basha, drejtuar gjithë qytetarëve të Shqipërisë, për ato gabime që mund të jenë bërë gjatë qeverisës Partisë Demokratike për 8 vite. E ka bërë një herë zoti Basha, e ka thënë një herë ndjesën e tij në Kuvendin Kombëtar të Partisë Demokratike në vitin 2014, ku për herë të parë në fjalën e tij ai kërkoi ndjesë, le të themi, për gabimet e qeverisës 8 vjeçare të PD-s. Sigurisht që të rinjt e kanë pritur me shumë interes dhe ka patur mjaft diskutime dhe me ish-ministra qeverisë Berisha për 8 vite. Është folur për ato arritje madhore të Partisë Demokratike gjatë 8 viteve të qeverisjes. Nuk duhet harruar asnjë rruga kombit, nuk duhet harruar liberalizimi i vizave, nuk duhet harruar antarësimi NATO, shtrimi 10.000 kilometrave rrugë etj., por është folur dhe për problematika që ka patur qeverisja demokrate dhe thelbi është vënë edhe në komunikimin me kryetarin e partisë në fenomenin e riciklimit të elitave. Sepse ka politikanë sot në Partinë Demokratike që janë që prej ditës parë themelimit të Partisë Demokratike vijojnë të jenë ende aktiv, por dhe të rinjt janë mjaft ambicioz. Mos harrojmë këtu premtimin e kryetarit Basha për kuotën prej 35% të përfaqësimit të rinjve të forumit rinor në parlamentin e ardhshëm. Pra 35% e kandidatëve për deputet, kandidatëve zyrtar për deputet të Partisë Demokratike do të vinë nga rrethë forumit rinor, do të vinë nga të rinjt nën moshën 35 vjeç në Partinë Demokratike. Pra, le të themi konkurenca, nuk do të thoja lufta, por konkurenca është shumë e fortë. Të rinjt janë mjaft ambicioz, kemi patur të rinj shumë të formuar, shumë të mirë edukuar, një pjesë janë shkolluar jashtë ata që drejtojnë sot forumin rinor dhe në le të themi në një ndërthurje perfekte me titullarët e të shkuarës, le të themi, të Partisë Demokratike dhe aktualët, ka qenë një aktivitet nga i cili ne do të dalim dhe me një policy paper, pra me disa rekomandime konkrete edhe për kryetarin e partisë. Brenda 2 javësh do të përfundojmë propozimet tona, gjetjet tona nga ky aktivitet, pikat e forta dhe pikat e dobta të këtij aktiviteti dhe propozimet që janë bërë. Të gjithë diskutimet janë regjistruar. Janë regjistruar audio, po punon një ekip për të zbardhur gjithë diskutimet dhe pjesët më të mira dhe propozimet më të mira sigurisht që do të shkojnë në tavolinë edhe vetë kryetarit të partisë, i cili më pas do të marrë një vendim për të diskutuar këto në forumet drejtuese të partisë. Po në fakt cili është roli i të rinjve që janë angazhuar në Partinë Demokratike për gjatë këtyre viteve të fundit? Dhe a ka emra tashmë në Partinë Demokratike të këtyre të rinjve që
Unë do të flisja për rolin që kanë marrë të paktën në këto tre vitet e fundit që primarjes drejtimit Partisë Demokratike nga kryetari Zoti Basha. Të rinjt kanë patur një hapësirë si asë njëherë më parë për të promovuar, për të provuar vetën e tyre, për të qënë pjesë e betejave elektorale, për dhënë kontribut në ringritjen e gjithë strukturave të Partisë Demokratike në gjithë Shqipërinë. Nuk duhet harruar se Partia Demokratike doli në vitin 2013 nga zgjedhjet e përgjithshme me një rezultat mjaft të dobët. Dhe një rezultat që ishte mjaft i dobët për PD-n dhe i pa precedent për PD-n, le të themi, dhe duheshte një energji mjaft e madhe, një shkundje mjaft e madhe e gjithë strukturave të partisë për të ringritur. Në ballë të këtij operacioni u vu kryesisht rinia të rinjt në të gjithë Shqipërinë. Kanë ringritur seksione, grup seksione, dek të Partisë Demokratike, për herë të parë ne patëm një riorganizim në themel të forumit rinor Partisë Demokratike. Patëm zgjedhjet me parimin një antar një vot për kryetarin e forumit, patëm zgjedhje me parimin një antar një vot për gjithë degët në të gjithë qytetet e Shqipërisë, ku ka forum rinor sot Partia Demokratike, patëm zgjedhje me një antar një vot. Patëm zgjedhjet për këshillin kombëtar, nga ku prodhua një grup për 125 të rinj që drejtojnë forumin në të gjithë Shqipërinë. Dhe sigurisht brenda 10 ditës do të përfundojmë edhe procesin e fundit, zgjedhjen e gjithë ekipit drejtues në qendër të forumit rinor, nga ku do të dalin edhe zëvendës kryetarët, sekretari i përgjithshëm me radhë. Pra, në një farë mënyre, forumi rinor dhe të rinjt, që kanë dashur të japin kontribut dhe që janë bashkuar me modelin e ri të ofruar nga PD-ja në forumin rinor, sot janë pjesë e një institucioni. Janë pjesë e një institucioni shumë të fortë, shumë të zëshëm Partinë Demokratike dhe ky institucion quhet Forumi Rinor. Forumi Rinor sot le të themi është një fotokopje e Partisë Demokratike, do të jetë një fotokopje e departamenteve, sekretariateve, e të gjithë strukturës që vetë PD-ja ka për të sfiduar le të themi në sensin e mirë të fjalës, edhe vetë partinë me praktikat më të mira që do të ofrohen nga të rinjt, me propozimet që do të ofrohen dhe me alternativat. Në çdo takim që ne kemi bërë dhe në çdo takim ku kryetari ka qenë me forumin rinor, ka kërkuar alternativë. Ka thënë, okej, ne jemi opozitë, ne kemi detyrë të nxjerrim në patë të gjithë premtimet e pambajtura të qeverisë, të gjithë keqeverisjen që po është shtrirë kudo sot në Shqipëri, por mos harroni, ju takon ju të rinjve, jo vetëm të bëni këtë lloj opozite, por të sillni edhe alternativën. Ne duhet të sillim dhe propozimet. Si mendojmë ne që do të zgjidhen këto probleme? Kemi patur një problem shumë të madh. Unë kam qëndruar për më shumë se një muaj në Dibër, në zgjedhjet e Dibrës. Fenomeni i blerjes votës ka qenë masiv në të gjithë territorin e Dibrës. Kam qenë prezent, po ja u them edhe një herë, për më shumë se një muaj në Dibër. Është kërkuar angazhimi maksimal dhe ka qenë angazhim maksimal i strukturave të forumit në Dibër. U pa që me një punë të jashtëzakonshme të forumit, ai rezultat që u prodhua që ishte i deformuar, ishte një rezultat që nuk ka, besoj, do një analist politik sot në Shqipëri, por dhe më gjërë, ta shpjegoj, se si një parti në opozit, vjetë me kandidatin i cili garonte për një mandat 4, pra kandidati i Partisë Demokratike, garonte për një mandat 4, kishe përbal një kandidat nga Pala Kundërshtare dhe tre kandidat që kishin dalë nga e djathta, që morën total 1600 vota, humbi me 400 vota, është e pabesueshme se si pas një viti, pas një video skandali që ka dalë nga majoranca, Partia Demokratike humbi 10 fishën e votave. Nuk ka analist sot në Shqipëri dhe në botë, besoj, të shpjegojnë në logjikë normale, në mënyrë normale, këtë diferencë votash. Dhe i duhet dhënë një zgjidhje edhe këtij fenomeni dhe të rinjt kryesisht janë në ballë. Cila është zgjidhja që propozon Partia Demokratike? Janë diskutime të brendshme aktualisht, është një debat shumë i nxehtë i brendshëm edhe në vetë parti për këtë fenomen, sepse edhe ne kemi problemet tona të brendshme, edhe ne kemi nevojë për përmirësime të brendshme. Por unë në gjykimin tim i kam parë zgjedhjet e Dibrës si një provë gjenerale për çfarë do të ndodhë në 2017 dhe është i frikshëm skenari i zgjedhjeve të vitit të ardhshëm. Partia Demokratike do të jetë në ballë të opozitës dhe duhet gjetur një zgjidhje për një qeveri teknike e cila përmendet ka më shumë se një vit që përmendet nga Partia Demokratike si opsion dhe është për të ardhur keq që në Shqipërinë e 2016-s flitet për zgjedhje të lira dhe të ndershme, garantim në votës lirë, dekriminalizim dhe e kemi nisur rrugën tonë demokracisë në vitin 91 me thirrjet e duam Shqipërinë si gjithë Europa dhe fatkeqësisht sot jemi më larg se kur nga Europa. Sepse këto janë probleme që nuk duhet ishin prezente kaq dhe kaq të përhapura, shoqëruar me fenomenin e kanabisit, të hapura në Shqipërinë e 2016-s. Të rinjt, t'ju them një shembull konkret, të rinjt
në Dibër, kishin dy opsione, ose të punonin në arat me kanabis, ose të ikni nga Shqipëria. Kjo është shumë e dhimbshme për realitetin ku po flasim. Sot në Shqipërinë e 2016-s, të rinjtë përballen me këto dy opsione. Janë të rinjtë e Partisë Demokratike që duhet dalin të parët, dhe do të dalim të parët me një propozim konkret, çfarë duhet bëjmë? Çfarë duhet bëjmë për të dalë nga kjo situatë? Është një situatë e rëndë jo vetëm për të rinjtë e PD-s, por për të rinjtë e gjithë Shqipërisë. Është një fenomen që po prek gjeneratat e ardhshme në dekada. Dhe ky është një problem shumë i madh. Partia Demokratike të bënte një ankimim në KQZ për procesin. Ju besoj se keni parë vetë edhe nga më shumë se 3 televizione, filmime, kamera, të cilat kanë treguar se si një sistem i tërë ishte ngritur në Dibër, ka nisur me zgjedhjet e Korçës në 2014-ën dhe ishte ngritur në Dibër për të bler votat. Nuk kanë qenë vetëm denoncime të Partisë Demokratike, kanë qenë denoncime të televizioneve jo pranë Partisë Demokratike, të cilat kanë denoncuar këtë fenomen. Është një fenomen i dëmshëm jo për PD-n, është i dëmshëm për gjithë shoqërinë tonë. Është i dëmshëm për demokracinë dhe vjen pas 26 vitesh, pas rrëzimit sistemit më të egër komunist që ne kemi patur. Dhe kjo është një fatkeqësi shumë e madhe. Dhe modeli që ofrohet sot, dhe modeli i politikanit tipik, prandaj është e rëndësishme dhe formati të cilin ka patur kjo akademi. Prandaj është e rëndësishme dhe ajo që tham fillim që nuk mund të quajmë një shkumë aparti ose një kamping veror, nuk mund ta quajmë akademi. Le t'i vëmë një emërtim tjetër, nuk jam as pak kundër shkumë apartit edhe festave, as diskutohet edhe unë jam i ri dhe unë kam qef të dalë dhe të shkojnë në fest në parti, por nuk mund tjetë ajo akademi. Nuk mund tjetë ajo modeli më i mirë që ti ofron të rinjve. Shtë qarë që ky është modeli më i mirë dhe impytjet fundit, ju folët për një bashkëpunim mes brezit të vjetër dhe brezit të ri, por në fakt, a ka dhe pak nashësi mes këtyre brezave në Partin Demokratike? Partia Demokratike është një parti e madhe, është një shtëpi ku ka mjaft debate, ku ka mjaft diskutime, sigurisht që jo të gjithë bien në një mendim, jo të gjithë ndajnë mendimet njëjta, por përsa ko të gjithë janë të grumbulluar rreth një qëllimi të përbashkët, rreth rikthimit sa më të fortë të PD-s në zgjedhjet e ardhshme, rreth drejt rikthimit të politikës pranë qytetarit, drejt rikthimit Partisë Demokratike në qeverisje, sigurisht që dhe këto do të vëniten edhe diskutimet e brendshme që mund të jenë, të cilat në fakt, në mendimin tim, janë shumë të shëndetshme, pasi forcojnë edhe vetë grupin, edhe vetë PD-n nga brenda dhe janë problemet brendshme të cilat në moment që marrin një zgjidhje, akaparohen shumë shpejt dhe nuk ka më pas asnjë problem për të arritur objektivin e përbashkët që në zgjedhjet e 2017-s PD-ja të vinë kryet vendit. Dua të them dhe diçka tjetër, kemi diskutuar gjatë dhe në akademi për një fenomen që ndodhi në fakt për një thënie të kryeministrit ditën e njëjtë në një emision televiziv që ai ka qenë, është krenohej me 130 km rrugë që ishin shtruar në këto 3 vite nga qeveria socialiste. Nuk dija ka ndonjë shqiptar që mund t'i gjejë këto 130 km rrugë. Mos harrojmë se anatë muaj po prej ti, Partia Demokratike, pse kishe shtruar 10.000 km rrugë në 8 vite. Pra, nuk ka shqiptar që nuk arrin të bëjë dot diferencën, dhe nuk ka shqiptar që shehë edhe sot se qëfar kursi ndjek kryeministri dhe qëfar ndrim pozicioni ka ai në 180 grad, edhe për çështjen mjaft sensitive të importit plerave. Edhe pikërisht vizita jonë dje në Durrës, në landfillin e Porto Romanos, ka qenë për këtë arsye. Nëse si e i Zotit të pastrosh shpinë tënde, plerat në shpinë tënde, nuk mund të pastrosh plerat e botës.